I sfiduar nga varfëria, 76-vjeçari Rushit Markja, nga fshati Burimi Maqellarës, del çdo ditë pranë rreth rrotullimit të doganës për të shitur arra. Jeta e tij është e ëndër mes vështirësive të shumta, ku të ardhurat e pakta nuk i mjaftojnë për të siguruar jetesën për veten dhe bashkëshorten, e cila është invalide. 76-vjeçari rrëfen se pensioni që përfiton është i pamjaftueshëm, qoftë edhe për të siguruar produktet bazë të shportës. Sa i takon festave, ai shprehet se ka vite që nuk i festojnë sipas traditës. Po më shumë i lek i lasëm më zdalin. I lasëm më zdalin, i lasëm, i lasëm, i lasëm. Në 100.000 lek pension, si rot? 10.000 lek një kje, 4 kuti mish, 10.000 lek mish, 10.000 lek. Qa të bëj unë i shkreti? Mos mërë burë, pos që pëjës e shkët punë. Si të otë këtu? Ajo i valita, me pëtërita, ajo me luja ajo. Unë të mi shërbejë, s'ka kush të shërbejë, s'ka më kush të shërbejë. Nga ana tjetër, 76-vjeçari pohon se me vështirësinë shëndetësore që bashkëshortja e tij has, i duhet të përballojë i vetëm çdo detyrim ndaj shtëpisë dhe familjes. Po ashtu, ai thot se e ka të pamundur të punojë tokën për shkak të moshës së thyer. Rushit Markja del çdo ditë për të shitur arra me shpresën se dikush do të blejë në mënyrë që të sigurojë ushqime për në mbrëmje.